Ndryshojmë temën, shpopullimi është ai ku duhet të fokusohemi në vijim, pasi nga një debat politik, po ndihet vërtet në qytete, por kryesisht në fshatrat e vendit. E nëse i referohemi fakteve të sjella në komisionet parlamentare, kjo dukuri faktohet edhe nga prishjet e kontratave me ujësjellsin që bëjnë qytetarët. Vetëm gjatë vitit të shkuar 137.000 të tilla janë mbyllur për gjatë kësaj kohe, 365 ditve. Fakt tjetër është gjithashtu dhe punësimi. Nëse i referohemi shifrave të Institutit të Statistikave, punëtorët në vend po i shohim kryesisht në mosha të mëdha dhe kjo në një farë mënyrë konfirmon nevojën e tregut për krahpunë, të cilën nuk e gjen ndër të rinjtë. Shto këtu që edhe strukturat hoteliere dhe ato të gastronomisë kanë filluar të marrin punëtor nga jashtë, pasi nuk gjejnë më të rinj në vend. Çfarë tregon për Shqipërinë, për shtetin, për të ardhmen tonë në fund fundit? E diskutojmë në vijim me aktivistën Edlira Çepanin që na bashkohet në studio. Faleminderit që jeni këtu. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ne flasim vërtet për shpopullim, flasim për largim masiv të qytetarëve, por nëse i referohemi videokasetave të sjella ende nga disa parti politike apo pjesëmarrjeve gati dhe masive në tubime të gjitha partive, do thotë që ka popull në këtë vend. Realisht, nuk e di. Tubimet kanë qenë më masive më përpara. Kanë qenë goxha më masive dhe po t'i shihni tani kanë filluar takimet e bëjnë për kafe të vogla në vende të mbyllura etj etj, nuk është më si më përpara. Është në fakt jo vetëm në këtë aspekt, por shpopullimi është një nga temat e cila për mendimin tim diskutohet shumë pak. Pra ne dëgjojmë si term, kalohet në mënyrë sipërfaqësore, sidomos nga politika, e cila duket sikur ka frikë ta trajtojë në mënyrën e duhur edhe të ofrojë zgjidhjet e duhura, e na shkalon në si shumë shka që përpiqet ta bëjë kaos vetëm kur është në interesin e saj. Po pikërisht, mundohet që të anashkalojë edhe shkaqet, por mundohet që të anashkalojë edhe alternativën se si mund të zgjidhet ky lloj problemi dhe nga ana tjetër mundohet që ta lidhi në një farë mënyrë edhe me këtë pjesën e globalizimit, me lëvizjen e lirë, që në fakt nuk ka lidhje fare për sa i përket Shqipërisë. Dhe kjo është një nga fatkeqësitë reale dhe faleminderit që po e trajtoni si çështje, sepse është një çështje e cila duhet trajtuar seriozisht dhe duhen marrë masa urgjente. Pra ne nuk mund të presim të shpopullohet i gjithë vendi dhe pastaj të themi që po fillojmë të marrim masa. Domethënë jemi në shifra alarmante ku në bazë të Instat neve kemi rreth 42.000 shqiptarë, të cilët zhvendosen nga Shqipëria thuajse çdo vit. Dhe kemi në qoftë se shohim shifrat, duke di, të lotarisë amerikane apo të lotarive të tjera, 300 ca mijë shqiptarë të cilët aplikojnë çdo vit. Ne kemi mbi gjitha shoqërinë tonë që çdo ditë më shumë po kërkon të ikë, por arsyen nuk po e kuptojmë. Pse duam kaq shumë të ikim? Arsyen e dim të gjithë, me të thënë drejtën, e para arsye është që njerëzit nuk kanë sigurinë e jetës në këtë vend. Dhe kur flasim për sigurinë e jetës, nuk flasim për sigurinë e jetës në vetvete, pra të jetës fizike, po flasim për gjitha ato siguri dhe shërbime të cilat i don një shtresë e caktuar. Çka ka ndodhur me Shqipërinë? Ka ndodhur që prej viteve 90 në fakt ka pasur tre eksode të mëdha. Është eksodi i viteve 90, i cili ishte për shkak të mbylljes e gjithçka tjetër, është eksodi i viteve 97-98, i cili ishte për shkak të situatës të luftës së brendshme që ndodhej në Shqipëri. Dhe është edhe eksodi i viteve të fundit, i cili nuk është një eksod prej pak vitesh, por është një eksod i cili po zgjat në kohë. Dhe ajo që ka ndryshuar është në qoftë se këto dy eksode të para, edhe në gjithë këto vite të para, kanë ikur nga Shqipëria njerëz të cilët kanë qenë të papunë, të varfër, të marginalizuar. Ajo që ka ndodhur nga viti rreth vitit 2017 e mëtej, është nga Shqipëria por largohet shtresa e mesme. Dhe kjo është fatkeqësia reale e vendit, që po largohen njerëz të cilët nuk kanë probleme financiare në Shqipëri, të cilët nuk janë të varfër, por të cilët kërkojnë tashmë një standard jetese i cili është minimal. Kërkojnë shërbime nëpër spitale, të cilat nuk i gjejnë, sepse ti shkon në spitale dhe nuk gjen as çarçaf të saktë, jo më ilaçe edhe mjek. Nga ana tjetër kërkojnë një nivel të caktuar arsimimi për fëmijët e tyre dhe siguri për arsimin. Neve, në qoftë se ka një gjë të gabuar që është bërë gjatë gjithë këtyre viteve në Shqipëri, është shkatruar sistemi arsimor. Dhe që fëmijët tanë sot nuk kanë siguri se çfarë kurrikule do kenë sot edhe pas një viti, është bërë një eksperiment i madh dhe do thoja
jashtëzakonisht shumë fatkeq për sa i përket sistemit arsimor. Nga ana tjetër mungojnë shërbimet që janë shërbimet e sigurisë, shërbimet edhe ambienti, ndotja ajrit dhe gjithë gjërat e tjera për të cilat qytetarët paguajnë taksa. Dhe për të cilat qytetarët, veçanërisht të shtresës së mesme, janë të ndërgjegjësuar që janë shërbime minimale bazë që duhet i ketë një qytetar në një vend caktuar. Dhe largohen njerëz të cilët, siç e thash, nuk kanë probleme financiare në Shqipëri, nuk kanë asnjë lloj problemi jetik, por largohen për një të ardhmë më të mirë të fëmijëve të tyre. Dhe nëse largohet shtresa e mesme në një vendi, që është motori i ekonomisë, atëherë fillon dhe ka probleme të tilla siç ne po shohim, sepse nuk ka probleme tashmë vetëm për punonjës në tregje të ndryshme ashtu siç ju e përmendët në turizëm etj., por ka probleme edhe për ekspert. Dhe çfarë ndodh? Cilat janë masat që merren për ta në një farë mënyrë për ta stopuar këtë fenomen? Masat që po merren janë zero. Merit masa. A mund të themi zero, kur ne gjithmonë e më shumë shohim një Shqipëri që ndryshon? Po, dhe kjo është fakt. Ndryshon në rritjen ekonomike, në mirëqenje, ndryshon edhe në gjendjen e spitaleve. Këto janë fakte që ne nuk mund të jedhim poshtë ndoshta. Tjetër gjë se ne presim më shumë, dhe me të drejtë ju thoni që po ikën shtresa e mesme, që në fund të fundit po mban në këmbë këtë shtet, dhe në bazë të taksave që jep kërkon më tepër mirëqenje. Por mos harrojmë faktin tjetër, që ne po shkojmë drejt të panjohurës, po shkojmë drejt një vendi krejtësisht të ri dhe një jetë krejtësisht të re. Pra, nëse këtu jemi në shtëpinë tonë, ne po shkojmë në shtëpinë e huaj. Ky është një nga problemet. Pse duhet ta marrim këtë rrezik përsipër? Ky është një nga plagët, kjo është një nga plagët sociale më të mëdha, sepse nuk është vetëm çështje ekonomike, pra ti shkon atje gjen një punë që mund të jetë në nivel më të ulët se ajo që ke patur këtu, por është edhe një plagë sociale e madhe, sepse ndahen familjet, ndahet shoqëria, ka probleme të përplasjes kulturore në vendet ku shkojnë, fëmijët nuk e njohin më vendin prej nga vijnë, gjuha humbet, kultura fillon dhe miksohet dhe gjithë gjërat e tjera. Kështu që përveç se është një plagë ekonomike siç e trajtuam, është edhe një plagë sociale. Tani që Shqipëria po ndryshon, mund të jetë patjetër që ndryshon, sepse vendet ndryshojnë. Po kam frikë se nuk po ndryshon në drejtimin e dur. Pra, problemi është që ne na mungojnë shërbimet bazë dhe mund të themi që spitalet, disa spitale kanë mure më të pikturuara etj., por sot është fakt që mungojnë ilaçet nëpër spitale. Sot është fakt që mungojnë mjekët nëpër spitale sepse janë larguar. Sot është fakt që në një spital në Poliçan apo diku tjetër edhe më afër nesh, nuk ka mjek. Vjen mjeku ose ka një mjek të vetëm, ose vjen nga një qytet tjetër, shërben për disa orë, shkon prapë te qyteti tjetër. Dhe këto janë problematika të cilat njerëzit në fund të ditës nuk i zgjidhin dot individualisht. Neve jemi mësuar, nuk e di pse, në mënyrë krejtësisht të gabuar, që ca gjëra të mundohemi të zgjidhim individualisht. Ka ca gjëra që qytetari mund të zgjidhë individualisht, ka ca gjëra që duhet patjetër të zgjidhë shteti. Dhe ne nuk mund të përmirësojmë sistemin shëndetësor. Edhe nuk mund të kemi luksin që për çdo gjë, edhe ata që kanë para në Shqipëri, se e bukur është në Shqipëri nuk janë mirë as ata që kanë shumë lekë. Pra gjithë këta që vjedhin, që bëjnë korrupsion, që kanë miliona etj., prapë nuk u shërbejnë në Shqipëri. Se në fund të ditës po të kenë diçka urgjente, as ata s'kan ku shkojnë nëpër spitale, edhe ata marrin po të njëjtin ajër 7 herë më të ndotur në Tiranë sesa në maksimale e lejuar në Bashkimin Evropian, edhe ata han ato ushqimet të cilat janë me parametra të jashtëzakonshëm kundër shëndetit. Kështu që problematika kryesore është që as ata që kanë para në Shqipëri nuk po jetojnë mirë. Kështu që ne mund të themi që ndryshojmë, problemi është që nuk po ndryshojmë në mënyrën e dur. Dhe kjo tregohet nga gjithë këta njerëz që largohen, dhe largohen jo vetëm nga mungesa e shërbimeve, por largohen nga mungesa e shpresës që gjërat mund të ndryshojnë dhe që keqeverisja mund të ndryshojë dhe që fatet e vendit mund t'i marrin ata në dorë. Dhe nga ana tjetër, një nga problematikat kryesore që ne kemi ngritur është pikërisht edhe mungesa e garës. Pra ti nuk mund të jetosh në një vend ku nuk ka garë. Ku ti e di që edhe në politikë, edhe në ekonomi, po edhe në administratë, hyn gjithmonë ai që ka mik. Hyn ai në politikë në listat e deputetëve, ai që e ka mirë me kryetaren, dhe jo ai që mund të bëjë diçka për një zonë të caktuar, dhe ti je shef veten si një profesionist apo edhe si një njerëz që punon në një fushë të caktuar, i cili nuk ka shanse për të ecur më lart nëse nuk i servilose dikujt ose nëse nuk i paguam para dikujt. Dhe pikërisht një nga arsyet për të cilat
edhe me lëvizjen Shqipëria bëhet. Neve kemi marrë të gjithë një lëvizje të tërë, është për të kthyer konceptin e meritokracisë dhe të garës, duke filluar nga politika e cila është modeli i përfaqësimit dhe më pas si model duke kaluar edhe në gjitha fushat e tjera, sepse është prishur ky lloj modeli i garës. Dhe ti e di që nuk ke shpresë të shkosh diku më lart aty ku të takon, sepse gjërat funksionojnë në mënyrën e gabuar, sepse mekanizmi është bllokuar. Dhe për ta zhbllokuar këtë mekanizëm, për shembull, ajo që mund të bëhet në politikë, që ne kemi folur disa herë, jesh minimumi ajo që ka Kosova, shqiptarët e tjerë që kemi gjitur me ne, është janë listat e hapura. Pse? Sepse ti nuk mund të bllokosh dhe të çosh një listë me përfaqësues të cilët nuk janë përfaqësues as të zonave, as nuk i do njerëj, sepse i do vetëm kryetari. Dhe ti detyrosh njerëzit ta votojnë ato. Dhe çka ka ndodhur? Ka ndodhur që ka rënë ndjeshëm numri e atyre që shkojnë në votime vit pas viti, sepse nuk ndihen më të përfaqësuar. Mirë, po nga politika na vin zëra që nuk është se thjesht zgjedhin të mos shkojnë, por kanë ikur nga Shqipëria dhe për t'u kthyer argumentit tuaj të mjekësisë. Natyrshëm pyes, nëse qen ka mjekësia problem, atëherë si është e mundur që nuk po ikin mosha e tretë që ka më tepër nevojë për mjekësinë, po ikën mosha e dytë, mosha aktive e krahut të punës? Dhe kjo ndoshta ka një konflikt? Jo, absolutisht ka konflikt, sepse mosha e dytë është ajo që ka fëmijët vegjël. Dhe fëmijët e vegjël janë ata që përballen her pas here, edhe unë si prind jam përballur her pas here me problematikën që ka një temperaturë në orën 1 të mëngjesit dhe ty të zëtmerri se nuk di ku ta çosh. Ky është problemi kryesor. Por është akoma më e pranishme sëmundja tek mosha e tretë apo? Patjetër që është e pranishme, por mosha e tretë nuk ka mundësi që të shkojë jashtë shtetit dhe të fillojë një punë edhe të krijojë një jetë atje. Pra njerëzit, ata që mund e dinë që mund të largohen, janë ose të rinjtë që largohen më një herë ose për studime ose sa mbarojnë studimet sepse nuk shohin asnjë hapësirë për të integruar këtu në tregun e punës në mënyrë të drejtë dhe me gardë të hapur, ose ata njerëz të cilët megjithëse janë këtu të integruar në tregun e punës, nuk shohin një perspektivë për të ecur përpara dhe për të pasur këto shërbime ashtu siç ata i kërkojnë, që janë shërbime minimale që ekzistojnë në vendet e tjera. Dhe kjo është fatkeqësia, pra ne po i heqim vet. Dhe nga ana tjetër, çfarë bëjmë neve? Pra i kemi gjithë problematika, po na ikin gjithë njerëz. Tash në vend që të marrim masa për t'i mbajtur, për t'i rikthyer, edhe për ta stopuar këtë fenomen, neve vazhdojmë dhe marrim masa për t'i larguar dhe për ta luftuar akoma më shumë shtresën e mesme. Një nga dëshmit më kryesore është pjesa e tatimit të profesionistëve, i cili po bëhet një problematik shumë e madhe, që po sjell edhe mbylljen e nipteve, edhe një rritje jashtëzakonisht shumë të madhe, do ta shohim pas pak, të çmimeve për konsumatorët. Pra ne jemi në një moment të ekonomisë shqiptare ku ne nuk na del edhe duke punuar me kohë të plot, edhe duke punuar 2-3 veta në familje, prapë në fund të muajit nuk na del, sepse çmimet i kemi artificialisht shumë më të larta për shkak të korrupsionit, për shkak të keqeverisjes të menaxhimit të gjitha tregjeve dhe për shkak të ngarkesës të vlerës së shtuar mbi të gjitha, që aty fillon. Të çmimi i naftës që e kemi më të lartë në rajon dhe në tre më të lartat në Europë, të gjitha këto çmime ne na bëjnë po edhe të banesave që kemi çmimet nga më të lartat, është më kollaj deshin shpinë Parisës sa një shpinë Tiranë. Mirë, po është gjithmonë tregu dhe tregu vendoset nga kërkesa më shumë se sa nga oferta. Këto janë fakte që... Nuk është tregu kur është i lirë, tregu kur është i induktuar me çështjet pastrimit parave dhe me çështjet të bllokimit të ndërtuesve të caktuar për t'u dhënë mundësi ndërtuesve të tjerë, atëherë është një problematikë më vete, pra nuk është një treg i lirë i cili përcaktohet nga kërkesa ofertë. Dhe ky është një problem për çiftet e reja për shkakun, të cilat sot e kësaj dite në Shqipëri ju duhet më shumë se sa 60 vjet për të bler një shtëpi. Me të ardhurat aktuale që kanë. Sa do duhet të po të njëjti çift për ta bler një shtëpi në Itali? Shumë më kollaj. Sepse në Itali ka subvencione. Jo për italianët, unë po them për këtë çift që braktis Shqipërinë, që nuk i dha asgjë për të ikur në Itali. Ka subvencione për të gjithë ata çifte, edhe për ata që janë që vendosen në Itali, sepse edhe atje ka masa për mosplakjen e shoqërisë. Pra është janë masa të tjera, sepse aty mosha e tretë ka filluar të ketë një numër më të madh edhe rënja e numrit të lindjeve ka një problematik në vetvete. Kështu që atje kanë filluar të ndërmarrin masa për çiftet e reja që të bëjnë fëmijë
edhe që ti mbështesen. Ne për shembull kemi raste edhe si Austria ku familjet mbështeten për çdo fëmijë që kanë me një shifër mujore për secilin fëmijë. Çka kemi ne në Shqipëri? Ne kemi vetëm bonusin e bebes, i cili jepet vetëm një herë, është një shumë e vogël dhe mendoj se gjithë ata që kanë fëmijë e kuptojnë se çka kostoj është të rrisësh një fëmijë dhe veçanërisht tani të rrisësh në Shqipëri. Kështu që ne nuk mbështesim familjen që të rrisin fëmijët ose që të lindin më shumë fëmijë. Nuk mbështesim çiftet e reja për të marrë për të patur mundësi për të marrë një kredi apo për të patur mundësi për të blerë një shtëpi për ta ndërtuar të ardhmen në Shqipëri. Nga ana tjetër, nuk mbështesim pjesën e integrimit të tregut punës në tregun e punës të rinjve me politika që janë subvencionuese për kompanitë. Nga ana tjetër çfarë bëjmë? Sulmojmë stresin e mesme duke i shtuar tatimin, duke i shtuar taksat, duke i shtuar problematikat dhe pastaj presim që shpopullimi të mos ndodhë. Nuk është kështu. O do marrim masa siç e bën çdo vend i Evropës, tam Italinë që po e bën për shkak të rritjes së moshës mesatare, kemi Austrinë, kemi të gjitha vendet e tjera, por kemi dhe Kosovën, e cila është shumë afër nesh, e cila ka marrë shumë më tepër masa për sa i përket edhe pjesës së shpopullimit, po edhe pjesës së Kosova është disi herët sepse me liberalizimin e vizave do të shohim edhe impaktin që do të japë ajo të paktën në fund të vitit, duhet të dalin domosdoshmërisht edhe statistikat. Në çdo statistikë është më mirë se sa ne, sidomos për sa i përket pjesës së investimeve në shtresa sociale. Nuk ketë poshtë dhënat janë gjithmonë reale. Ndalem pak tani tek pasojat. Çfarë shkakton rrjedhja e popullit këtij vendi, këtij shteti në fund fundit, por edhe ne që zgjedhim të jemi këtu. Tani, nëse neve kemi 1.7 milion shqiptarë të cilët jetojnë aktualisht jashtë. Neve kemi 1.7 milion konsumatorë më pak, 1.7 milion punonjës më pak, tani te ky 1.7 milion që patjetër që ka dhe fëmijë dhe të moshuar etj. Po po themi që kemi konsumizmi janë të gjithë. Qindra mijëra njerëz të cilët mund të ishin në Shqipëri duke dhënë kontributin e tyre dhe dikush është gjëja më e dhimbshme. Që pjesa më e madhe e tyre duan të kthehen në Shqipëri, nuk duan të largohen nga vendi. Nga takimet e fundit që ne kemi bërë me diasporën për votën e diasporës, e cila në fakt do ishte edhe një nga mënyrat për të inkurajuar ata për të mbajtur lidhjen me vendin dhe për të mos u larguar plotësisht nga vendi, e cila po kundërshtohet fort siç e shihni nga forcat politike aktuale dhe nga ata që janë në parlament. Një nga mënyrat më të mira do ishte për të mbajtur aktiv në vend, duke u dhënë mundësinë e votës ashtu siç e kanë shumë shtete të tjera, ashtu siç e ka dhe Kosova. Që ndodhë, në gjitha takimet e diasporës që ne po bëjmë në kuadër të advokimit legislativ për votën e diasporës me lëvizjen Shqipëria bëhet, ajo që ne kemi konstatuar është që pjesa më e madhe e njerëzve që janë andej duan të kthehen në Shqipëri. E vetëm ajo gjë që duan është siguri për investimet e tyre, është që kur të vinë këtu të mos gjejnë vetëm korrupsion edhe të mos gjejnë vetëm barriera për të investuar ato para që kanë bërë andaj, ata duan të investojnë në vendin e tyre. Dhe vetëm ajo gjë që duan është që të kenë sigurinë që kur të hapen një biznes në Shqipëri, mos u vinë më njëherë gjop vëndësi tatimorët e gjithë sa njerëzit e tjerë që të vijnë njëri mbas tjetrit me radhë dhe të kenë mundësi të zhvillohen dhe paratë që kanë fituar andaj ti investojnë në vendin e tyre. Vetëm kaq duan. Pra duan pak shpresë, duan shërbime, duan dhe drejtësi nga në procedurat e shtetit pa patur këtë korrupsion dhe këtë keqeverisje që ne kemi për momentin. Dhe të mendosh se ke kaq shumë njerëz, të cilët i ke jashtë me një eksperiencë perëndimore, të cilët kanë sjellin një potencial jo vetëm financiar, por sjellin edhe një potencial kulturor, sjellin edhe klientë të tjerë nga jashtë, dhe ura të tjera bashkëpunimi, dhe të mos i duash dhe të mos i pranosh në vendin tënd, kjo është që ti të kesh një politik e cila e kërkon shpopullimin e Shqipërisë, pse? Për të mbizotruar tek ata që mbeten, të cilët trajtohen si sklever pa dinjitet në një vend i cili nuk ka mundësi për të zhvilluar. Dhe çfarë bëhen? Krijohen dy shtresa. Krijohet një shtres e cila është shtresa sunduese që ka të gjithë paratë në pesë duar, të gjitha paratë e vendit, edhe të gjitha pushtetet politike të vendit. Krijohet edhe një shtres tjetër e cila është ajo që s'ka patur mundësi të largohet ose që mundohet akoma që të investojë në vend, e cila nuk ka mundësi për të patur shërbime, nuk ka mundësi për të patur drejta dhe në fund ditës nuk ka zë për të kundërshtuar të gjitha fatkeqësitë që ndodhin edhe në pjesën e keqeverisjes edhe të menaxhimit të resurseve të burimeve që ka Shqipëria, sepse ky është një nga problematikat më të mëdha. Nëse njerëzit do largoheshin nga një vend që është në luftë apo nga një vend i cili nuk ka resurse, do të ishte e mirëkuptueshme. Fatkeqësia është ne jemi një nga vendet edhe në rajon, edhe në Europë që kemi resurset më të mëdha.
Dhe ne çfarë bëjmë? Këto resurse mënda, o ja u japim investitorëve strategjikë që dolin që nga punonjës në administrat, ose ja u japim investitorëve tjerë që vinë dhe japim, i marën me një euro, ose nga ana tjetër i keq përdorojmë dhe i përdorim si çifligje personale të politikanëve të caktuar, dhe popullata e cila edhe lokale e cila është aty, nuk përfiton asgjë nga këto. Të mendosh që Bulqiza për shembull është një nga nga zonat më të pasura të vendit, dhe të mendosh që është në burime, dhe të mendosh që është një nga zonat ku njerëzit janë më të varfër, ka një paradoks shumë të madh aty. Të mendosh që Kuksi, ku ne ishim dje në takim me qytetarët, është një nga zonat që ka nga burimet më të mëdha, edhe ujore, edhe të mineraleve, po edhe natyrore që ka, edhe për turizmin, dhe të mendosh që është qyteti më i varfër në Shqipëri, ka një paradoks shumë të madh. Pra tregon që gjërat nuk janë lënë as në atë pjesën që po flisim pak më përpara të funksionimit normal të tregut kërkesë-ofertë. Janë bllokuar me mekanizma për t'ia dhënë një zonë të caktuar apo një grupim të caktuar për t'i mbajtur nën zgjedh të gjithë ata njerëzit për shkak të varfërisë. Dhe po ta shihni, fatkeqësia e madhe është që me që morëm Kuksin në shembull, 95% e të rinjve që janë në Kukës sot janë të gjithë me mendjen për t'u larguar që andej. Dhe ky është popullimi i vërtet. Dhe nuk ndodh vetëm në Kukës, por unë do doja të sjell në mendje shkrimtarin turk Orhan Öztepek, i cili në librin e tij Istanbuli kuq shkruan: "Nëse do të ikësh, nuk është e thënë të zhvendosesh, sepse shpesh herë ti zhvendosesh duke ndenjur me kokën pas." Dhe kjo është ajo që po ndodh me shumicën e shqiptarëve, largohen dhe kokën e kanë këtu. Prandaj mbetet për të theksuar diçka. Dhe shtoj po nga Öztepek, ti ik pa u zhvendosur. Aty ku je, trajtoje veten sikur je në vend tjetër. Dhe kjo është shpresa, sepse Shqipëria më shumë se kur ka nevojë për ne. Dhe pyetja që lindë është, Shqipëria bëhet? Bëhet që shkime të. Bëhet sepse ka resurset njerëzore të jashtëzakonshme. Neve kemi njerëz të cilët i shohim këtu që nuk ja dalin, kur shkojnë jashtë dalin të parët në çfarëdo lloj fusha. Kemi resurse natyrore që na i ka falur Zoti, të cilat mund t'i përdorim, po t'i kishim përdorur në mënyrën e durë, sot do ishim bërë një Zvicër e vogël. Kemi gjithçka që na duhet dhe ajo që na ka munguar deri në sot është vullneti për ta bërë Shqipërinë dhe ka qenë vetëm vullneti për ta vjedhur deri në detaj. Nëse ne kemi vullnetin për ta bërë në mënyrën e duhur, të gjitha këto gjëra zgjidhen dhe shpopullimi është një nga gjërat që zgjidhet më kollaj me politika të cilat janë politika për rikthimin atyre që janë jashtë, politika për investimin tek ata që janë në Shqipëri, politikat e duhura për të mbajtur gjithë njerëzit në vendin e tyre dhe për mos i detyruar të largohen. Janë gjëra që bëhen shumë thjesht, janë gjëra që kanë funksionuar kur janë bërë jashtë, janë gjëra që kanë funksionuar kur janë bërë në Kosovë dhe në rajon. Kështu që janë gjëra që patjetër do të funksionojnë edhe në Shqipëri. Ajo që mungon, siç e thash, është vullneti për ta bërë këtë gjë dhe ka një politikë e cila është pro shpopullimit për të sunduar situatën aktuale. Ajo që duhet bëjmë gjithë bashk është që të kërkojmë ndryshimin dhe që të kërkojmë që Shqipëria të bëhet për gjithë ne, edhe jo vetëm për njerëz të caktuar. Për gjithë ne, për gjithë ata që nuk duan të ikin dhe për gjithë ata që duan të kthehen në vendin e tyre. Ik pa u zhvendosur, vendose me votë, largo të keqen, mos u largo ti. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit juve.